Sara Hoxha është kthyer në një emër mjaft të përmendur në mediat rrosë, kjo për shkak të ndarjes së saj me këngëtarin Ledri Vula. Së fundmi ajo ka postuar një Insta story duke ju drejtuar njerëzve një pyetje: a nuk u lodhët? Si duket, lajmet e shumta për të dhe privatësinë e saj e kanë bezdisur aktoren e njohur.